apo nuk e studi. Kërcënon me nuk e studi ta kanë marrë vesh, domethënë deri këtu e marrin vesh mediat, jo më person interesuar, më tepër një person publik, politik, me pushtet, dhe që normale që mund të ketë dhe sensorët e tij për çështje se si po operohet dhe çfarë ndodh. Ky është një aspekt tjetër. Çiko, në Shqipëri nuk është vështirë për tikur. Këtë mund ta bënte kushdo, edhe më përpara. Ai që ne diskutojmë. Të tjerët kanë qëndruar ama. Ose edhe janë kthyer. Ju varet se ka pasur paktën disa teori për shkakun që edhe mund të kenë dalë dhe janë kthyer. Për rikthimin e tij. Por madje ajo që mund të pritet në një farë mënyrë do të ishte një lloj deklarate, sepse i vetmi i cili nuk po flet në këtë gjë është vetë Zoti Ahmeti, me cilin nuk po lidhet dot njerëj, nuk po lëshon as si deklarat, madje edhe vetë avokatët e tij, përveç deklarimit aty që e i bën një temë, një mbrojtje më së shumti politike se sa argumentim ligjor, dhe madje nuk dha ndonjë shpjegime të tjera dhe prova për kolegët e tij deputet aty në komisionin e mandateve, gjë që e bëri çështjen edhe të përballjes së provave, domethënë diçka e cila ngeli nder si vendim vetëm deputetëve që ishin pjesë e takimit. Por jo me provat argumente të tjera. Pra duhet ta themi këtë gjë. Duket që është një lloj linje e cila normale ose sugjerohet nga avokatët ose vetë Zoti Ahmeti ajo ka kërkuar këtë gjë atyre, kjo është një element që cilin nuk e di. Por ajo që mund që pritet me mbrojtja e Ahmetajt, zoti Nesturi ka hequr një paralele të rastit të klientit të vet që është zoti Ahmetaj me atë të Saimir Tahirit. Dhe më lejoni ta citoj konkretisht se si është prehur mbrojtja. Po nxitoni, kërkesa që ju po bëni, është një nxitim si me rastin e Saimir Tahirit dhe në fund dështuat dhe me atë shtëpinë e kontrolluat pa mandat në mars. Kjo ka qenë, po themi, thelbi i mbrojtjes. Shiko, ne nuk do merrem me mbrojtjen sepse mbrojtja është palë dhe në këtë rast është interesuar e diçka. Mirë, është interesante paralelizimi me Tahirin si precedent. Tu nuk kemi të bëjmë me këtë gjë. Jemi në një situatë tjetër, situata në një farë mënyrë edhe opinioni publik është me spakun, dhe këtë duhet ta kuptojmë tani. Pra spaku i cili realisht po synon dhe e ka ngritur stek në vetë deri ke figurat më të larta politike.